6 marsi është test vetëm për lulzim bashkë. Për humbjen e 25 prillit, ose për vjedhjen e votave më 25 prill, Lulzim Basha akuzoi hipotekat e së shkuarës, që sipas ti ishin edhe shkaku që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sipas ti, ligjëruan vjedhjen e votave nga kryeministri Edi Rama, nga Partia Socialiste. Dhe kjo është sfida e parë për opozitën, çdo zgjedhje, madje duhet i kërkoj zgjedhje, çdo zgjedhje janë sfidë për pushtetin aktual. Dhe këto janë zgjedhjet e para të Lulzim Bashës, testi i parë i Lulzim Bashës pa hipotekat e së shkuarës dhe është i detyruar duke pas përball hipotekat e të shkuarës. Duke pas në trekëndshin e Bermundës. Trekëndsh thot ai, është i detyruar që të dalë fitimtar në këto zgjedhje. Çdo rezultat tjetër Lulzim Bashën e bën humbës dhe duhet të reflektohet. Çfarë do të ishte fitore për Lulzim Bashën? Që të dilte fitues në nga 6 bashkitë të fitonte 4 prej tyre, ose në vota edhe pse nuk ka vota partijake, por në vota total të marrë nga kandidatët e tyre, të ishin në përsi të Partisë Socialiste. Jo më pse ky test është për Zotin Basha dhe ky test nuk është për Foltoren. A është për Foltoren. Për Zotin Basha është testi që të konfirmojë që kanë mbështetjen e demokratëve. Hodhi poshtë, largoi hipotekat e së shkuarës dhe tani është në atë që ai pretendon që drejt së ardhmes. Nga ana tjetër për Foltoren është test për t'i dhënë fund agonisë së opozitës, për t'i dhënë fund mbrojtjes së opozitës me policë. Vlen varianti i Foltores që të marrë dhe ajo 4 bashki nga 6 që janë? Në rastin konkret, Foltoria, sfida e Foltores në këto zgjedhje është për t'i treguar njëherë brenda Partisë Demokratike, se sot Zoti Basha ka strukturat, është për t'i treguar që shumica në Partinë Demokratike dhe në opozit i përket Foltores dhe jo Zotit Basha, sepse e ka detyruar dhe i ka kërkuar gjithmonë për të bërë proces konfirmimi, sepse e nisët gjykata një e Bash.